Përshëndetje miq të Vora Sport në futboll. Jemi bashk me pamje të stadiumit Vora ku pritet të filloj takimi miqësor Vora Korabi 22 gusht 2023. 10 ditë na ndajnë nga starti i kampionatit të kategorisë parë. 1 shtator Vora Besa. Ju urojmë ekipit tonë të futbollit Vora me president Albert Xhabafti fat. Besojmë miqësoria e fundit. Do punohet me skemat dhe lojtarët të njohin më shumë njëri tjetrin, duke ruajtur besoj edhe nga një dëmtim i mundshëm. Ekipi vjen pas tërvitjes disa javore në Selanik, tre miqësore të luajtura. Formacionet: Vora, Ruçi, Ismaili, Gjoni, Jefferson, Meta, Sefa, Tapaku, Dalipi, Tafa, Viura, Boshta, Korabi, Qyrani, Paplekaj, Lila, Wilson, Lila, Skënder, Plaku, Mziu, Enri, Marku, Kasolla, Cikani, Reqi, Taulant, Marku. Gjithçka është gati këtu në stadiumin Vora. Arbitër kryesor Mario Shabani, Ergys Pahiu dhe Ilir Cani nga Tirana. Kontrollon gjithçka kryesori i takimit. Pritet fishëllima e tij, gjithçka gati. Mario Shabani, arbitër kryesor. Nisë gjithçka pra këtu në stadiumin Vora. Trajneri Vorës Artan Mergjyshi, ndërsa i ekipit Korabit Shpend Kumbarçi. Ekipi i Vorës i vendosur në krahun e Majtex të ekranit me veshjen karakteristike blu të bardhë, ndërsa ekipi i Korabit në krahun e djathtë të ekranit me komplet sportiv ngjyrë zezë. Topin e parë e luajti ekipi i Vorës me topin zotrim kapiteni Gjoni për Raboshtën. Topi kontrollohet nga Ismaili, mbrojtësi i krahut djathtë numri 2, krosimi në thellësi me qetësi Qyrani. Top tokazi për mbrojtësin e djathtë qendrës, ky hap në krahun e djathtë, është numri 15, pra për Eri merr topin. Portieri i ekipit Korabit Qyrani do të luaj me këmbë për mbrojtësin e krahut majt, është numri 10 i tërhequr në thellësi të mbrojtjes, është një top i luajtur me këmbë në mezin e fushës, e fiton këtë dy luftimi Ismaili. Numri 6 Tabaku kthen pas për kapitenin Gjoni, ky me qetësi për Sefën. Jefferson, përsëri kapiteni Gjoni, hap në krahun e djathtë Ismaili, me shpejtësi Ismaili për Dalipin, numri 18, me një të majtë bukur, hap në krahun e majtë. Një top për Avdijun, ky nuk arrin të merret vesh. Ishte numri 30 për Avdiju. Topi përfundon jashtë vijës fundore, do të luhet me këngë nga Qyrani, ekipi i Vorës ka dhe këto rezerva. Numri 90 Jata, 78 Qardaku, Gajo, numri 13 në mbrojtësi qëndrës. Portugez, numri 5 Shani, Karaj, 24, Ariel Peralto, 11, Traga, Jakupi, Hasanaj. Topi është për ekipin e Korabit, jemi në minutën e 3 pjesës parë, 0 Vora, 0 Korabi. Hap bukur në krahun e majtë sudmit, ekipi Korabit është numri 18 për ato 21, kontrollon topin, kthehet pas një top me shpejtësi, është kapiteni Gjoni, detyrohet. Detyrohet Gjoni të kërkoj të nxjerr topin jashtë, por i preku për herë të fundit nga lojtari i Korabit. Kapiteni Gjoni do të luhet në rivënje fundore me shpejtësi për portierin Ruci, ky për Jefferson, është Sefa në krahun e majtë për Metën. Një top tokazin thellësi nuk kalon ky i Raboshtës, kërkoj numrin 6 Tabakun, është Ismaili, ndërhyrje e gabuar e numri 2 mbrojtësi ka hudja. Fair play ndërmjet ti dhe numri 18 ekipit Korabit. Pra trajneri Korabit Shpend Kumbarçi, rezervat janë Buçpapaj, Tërshalla, Tanushi, Koçi,
Hasaj, Boçka, Gjafa, Lushaku, Rahimi, Qema, Dobra. Është një top që vazhdon të kontrollohet nga lojtarët e ekipit Korabit. Luhet minuta e 4 të pjesës parë, pra 0 Vora, 0 Korabi në këtë misore. Pra jemi sot me 22 gusht 2023, në ndajnë 10 ditë nga fillimi i kampionatit kategorisë parë, e cila do e ketë startin e saj në 1 shtator. Është një top ka përfunduar në rivënje fundore. Mbyll mirë lojtari i Vorës, do rivjet në loj nga portieri Ruci me këmbë për kapitenin Gjoni. Ishte Daliti i cili e fitoi këtë dy luftim pak më përpara. Mbyll mirë mbrojtja e skuadrës së Korabit. Kujtojmë, Korabi luajti edhe play-off për të dalë në kategorinë superiore, nuk arriti, është kapiteni numër 8 i ekipit Korabit. Shumë lojtarë të larguar për Korabin. Pasimet mira Togazin mbrojtje. Është një top i gjatë i mbrojtësit qëndrës Krahut Majt për numër 21 në pozicion jashtë loje. Është ndihmësi i dytë i Mario Shabanit, Ilir Cani i kolegjumit Tiranës. Nis me shpejtësi Ismaili për kapitenin Gjoni. Jefferson, Meta, Sefa në gjysmën fushën e tij. Ariel Peralto shmang mirë në rrethin e mezit fushës, dy lojtari ndërhyjnë nga pas. Daliti e topi zotrin. Pasati topit ma nga Sefa, për sëri Sefa në gjysën fushën e ekipit në pozicion të regull. Nuk arrin të kaloi portierin në kundërshtara. Vdiu rasti mirë për skuadrën e Vorës. Pasati topi të kalibruar të Sefës, është minuta i 6, mbyllet tashmë këtu në stadiumin Vora, rasti më i mirë në këto 6 minuta, ku ekipi i Vorës mund të kishte shënuar. Gjithsesi një presim thellësi i lojtarëve të Vorës. Edhe Raboshta, top tokazi, është numri 16 për ekipin e Korabit. Prek topin për herë të fundit në rivënja anësore është Meta, mbrojtësi Krahut Majt, numri 77 për ekipin e Vorës. Nga kohët krye këtë rivënja anësore, kërkon në një shok zbuluar. Eri merë topin nga Avdiu. Është një rivënja anësore për sëri për skuadrën e Vorës, për sëri Meta. Prantia dhe Sefa këthen pas për Jefferson. Kynë vit drejt për kapitenin Gjoni, me topin zotrim Gjoni. Ismaili për sëri Gjoni. Pranti Sefa nuk rezikon. Sefa e merë mirë, është Dalipi shmang një futbolist e ekipit të Korabit, fiton të goditje dënimin në një distancë të konsiderueshme nga porta në krahun e djathtë sulmit, pranë topit Avdiu. Është minuta e 8 këtu në stadiumin Vora 0 Korabi. Pra janë dy skuadra të cilat janë në kategorinë e parë për këtë vit. Është edhe Meta pranë topit. Dy lojtarë në murë për skuadrën e Korabit. Të gjithë lojtarët e Korabit në hyrjet zonës tyre trepsis. Ashtë Meta, top tokazi, nuk arrin të funksionoj skema. Gjithsesi është Meta me topin zotrim. Për sëri Meta kthehet, kërkon një rivënje të përplas topin të kundërshtari. Nuk arrin të dal. Gjithsesi, prandaj janë dhe këto ndeshje miqësore për t'i perfekcionuar dhe më mirë skemat gjatë edhe ndeshjeve. Është kryer më në fund kjo goditje dënimi për skuadrën e Korabit, me gjok se ul për një shok skuadrës numër 10. Kthehet përsëri topi te lojtari i Korabit, i cili e kryu këtë goditje
dënimi, kthen pas në vështirësi për portierin e Tijari, merr topin numri 3, shmang për një moment Raboshtën e tepron me mbajtjen e topit. Dy lojtarë të Dvorës e kanë ata topin zotrim. Është Sefa, Tabaku numri 6, Tabaku vonon gjithsesi, kthen pas për Jefferson numri 19. Ky hap në kahun e majt me shpejtësi për Metën, Meta. Dalipi në gjysmë fushën kundërshtare shmang një futbollist, hap bukur majtas për Metën. Ky kthehet, ja jep djathas, kthen pas për Avdiun, Avdiun vit drejt për Sefën. Sefa në distancë tafërt nuk merret vesh me Ismailin, i cili duhet ta kishte vazhduar aksionin. Pasime bukra për Tabakun. Sefa një top në thellësi për Ismailin, i cili duhet ishte i vëmendshëm. Topi është për lojtarët e skuadrës Korabi, kërkojnë dalin për para, presim të thëllësi është një ndërhyrje nga pasi dëmtuar lojtari ekipit Korabit. E 10-ta tashmë luhet tu në stadiumin Vora. 35 gradë temperatura, 19 km në orë, umidita 33%, pra është një temperaturë lartë. Gjithsesi, pregatitjet janë të hershme të skuadrës Vorës. Për është një top i prekur për herë fundit nga lojtari i Vorës, goditja e parë nga kondi për skuadrën e Korabit. Nis me shpejtësi asnjë lojtari i Vorës, i vendosur protesta. I pavëmendshëm numri 31 Tafa, një top i cili largohet për një moment, ishte Gjoni, është numri 6 Tabaku, e mbron mirë topin ai, përsëri numri 6 Tabaku, shmang një futbollist, është numri 18, kapiteni Gjoni, kthen pas për Rucin, ai vazhdon ta kontrolloj topin, një top për Metën, shmang një futbollist Meta, përsëri me topin zëtrim, është ndërhyrje gabuar në dëm të Metës. Fiton në momente emocionuese, në këtë momente takimi, është minuta e 11 këtu në stadiumin Vora, 0 Vora, 0 Korabi, janë lojtarët e Vorës me topin zotrim. Top në vit drejt, Gjoni për Jefferson, kënë qëndër për Sefën, rrethin e mezit fushës, habukur për mbrojtësin e krahut majtë, është Ismaili, shmang numër 21 për një moment, fiton të goditje kondi e para për skuadrën e Vorës. Në minutën e 12. Pra është një moment i mirë ku mund dalim për para shtat lartët e Vorës. Është Fadili do krye këtë goditje këndi. Është moment i dytë ku duket Fadili nga kohët krye këtë goditje në loja e ndaluar me kokë. 1-0, 1-0, është numri 19 Jefferson ka shënuar duar trokitje këtu në stadiumin Vora. Pra Vora 1 Korabi 0, është minuta nistashmë e 13 këtu në stadiumin Vora. Jefferson ka shënuar duke ngritur dhe moralin e tifozërisë dhe të skuadrës ti. Pra 1-0 këtu në stadiumin Vora, ishte një goditje këndi në shtyllë dytë kur Jefferson me qetësi, me një kërcim të fuqishëm arrin të dërgoj topin rjetë në krahun e majtë portës mbrojtur nga portieri Qyrani. Pra 1-0 në minutën e 13. Detyrohet ta luaj topin nga qendra skuadra ekipit Korabit. Nis pra lojën pas fishkëllimës kryesorit Mario Shabani, ekipi i Korabit, i cili mund të themi e qarkullon mirë topin, por nuk e ka vënë asnjëherë në vështirësi skuadrën e Vorës, përveç atij momenti ku Gjoni nuk arrin ta kthej topin pas mirë për portierin Ruci. Gjithsesi atë gabim ti mund të themi e korrigjon vetë duke përplasur topin te kundërshtari, duke mos i dhuruar as edhe goditje këndi. Është minuta e 14 tani këtu në stadiumin Vora, 1 Vora, 0 Korabi. Është Tabaku ndërhyn në mënyrë të vendosur,
është rabosta, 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 ja jep majtës, kërkon godas nga distanca, hap mirë për, është Avdiu, Avdiu me topin zotrim, Dalipi, nuk... Lejon lojnë avantajit kryesori takimi, duke vënë vërtirësi për momentin skuadrën e Vorës, është Jefferson, kërkon të mos rezikoj, një rivënjë ansore, pranë flamurit këndit për skuadrën e Korabit, kryet me shpejtësi, pra kujtojmë jemi minutën e 15:20 në stadiumin Vora, 1-0 Korabi, një gol nga goditja e këndit e ekzekutuar me mjeshtri nga numri 77 meta në një goditje me kokë. Një goditje me kokë e Jefferson, mbrojtësit qendrës së skuadrës Vorës, duke dërguar topin në krahun e Mike Porters nga portieri Qyrani. Pra Vora 1, Korabi 0. Janë dy lojtarë të skuadrës së Korabit, ju kërkojnë ndihmën mjekësore. Një fillim i mirë mund themi për skuadrën e Vorës. Trajneri i skuadrës Vorës Tamoshartan Mergjyshi, ndihmësi i tij Endri Zjarri, doktor është Ali Veseli, fizioterapist Kejdi Ndoj, drejtor teknik Bazion Tragaj, administrator i klubit Eldiano Topi dhe presidenti i klubit Vora Albert Xhabafti. Kjo pra është hierarkia e klubit Vorës. Sot janë 4 plane nga kundiqe takimi Vora Korabi i studio Albi Çeka. Kameraman të parë Lulzim Çeka. Ndiqet nga një kamera qendrore, dy ansore dhe është edhe droni sot. Shpresojmë të kemi një pamje sa më të mirë. Për fatin e mirë qonë të dy futbolistët e ekipit Korabit, një goditje dënimin krahun e Majt Sulmit, gjithë futbolistët e Vorës janë kthyer pas pothuajse në hyrjet zonës, kërkojnë të ndërtojnë pozicionin jashtë loje artificial lojtarët e Vorës. Minuta e 16. Nuk arrin të kaloj topi. Janë lojtarët e Korabit me topin zotrim, merr për një moment. Ishte Tabaku, Rabosha, nuk arrin të pasojë siç duhet. Gjithsesi dalin përpara lojtarët e Vorës. Një top në thellësi për Tabakun. Kalon topi, nuk arrin ta marrë Sefa, del edhe portieri. Detyrohet ta luajë me këmbë e humbat, nuk godet me të parën, porta e boshatisur është numri 6, duhet ishte i vëmendshëm Tabaku. Gjithsesi janë pasime të shkurtra të mira, është Dalipi i cili ndërhyn nga pas lojtari kundërshtar, janë lojtarët e Korabit me topin zotrim, kapiteni i tyre numri 8 kthen pas detyrohet luajë me këmbë portieri i ekipit Korabit në gjysmën fushën e tij, një top shumë i lartë, dy luftojnë dy lojtarë. Shkakton goditje dënimi është Dalipi në gjysmën fushën e skuadrës Korabit, është numri 3, shtatlarti i skuadrës Korabit, me këmbë kthen pas për qendrën e tij, është numri 16, në vit drejt. Janë lojtarët e Korabit me topin zotrim. Vonon numri 15, ja rikthen topin, shoku ti. Top Tokazi kalon e merë mirë topin numri 9, sulmusi ekipit Korabit. Nuk i kanë me emra fanelat, kështu që jemi detyruar të përshëri një lojtari i Korabit i dëmtuar. Kërkon ndihmën mjekësore. Kemi arritur në minutën e 19 të pjesës parë, Vora 1, Korabi 0, autori golit Jefferson, mbrojtësi i qendrës krahut majt, një goditje e kalibruar me kokë e tij, dukesh që në momentin që u ngrit me kokë, që ishte një gol, mënyra se si e goditi me kokë. Ekipi Korabit detyrohet ta luajë topin nga qendra.
në minutën e 13 duket është skuadra e Vorës e nis më me shumë grind, duke kërkuar më shumë fitoren se skuadra e Korabit. Qohet lojtari i Korabit është numri 16, duket ka një tërheqje. Duket imponojnë një lojt shpejt, fort, lojtarët e Vorës, ndoshta të vënë vështirësi, pra thamë skuadra e Vorës ka kryer një stërvitje disa javore në Selanik, ku ka zhvilluar dhe dy takime, 5 ditë më parë me Athens Kalithea 1-0, humbet skuadra e Vorës në 12 gusht me Doxa Dreams 0-2, shënojnë në pjesën e parë Jefferson Oliveira dhe në të dytën Ariel Peralta. Ndërsa me 30 korrik, 1-1 me Skënderbeu në Korç, gol për Vorën në 75 minutë. Pra metën 75 minutë për Vorën, nis loja pas asaj ndërprerje ku ishte i dëmtuar lojtari i ekipit Korabit. Është minuta e mbyllet e 20, pra është minuta 21 e takimit, 1 Vora 0. Korabi, janë lojtarët e Korabit, e Humbasin, është Tabaku, e Ul, Tokazi, kërkoj Raboshtën, nuk kaloj, i pavëmënd që Mavdiu duhet hap të këmbët, gjithsesi kontrol topi lojtarët e Vorës, është një topi goditur nga distanca, Tokazi për Dalipin, një goditje për tu harruar, gjithsesi në kuadratin e Portos, me qetësi, lehtësi, portieri i Korabit, Qyrani, vazhdon tjetë aji me topin në duar, kërkon në i shok portieri i Korabit. Ndo shta kërkon të marrin frym shokët e skuadrës, e ulmë në fund, Qyrani. Nuk arrin të godasi si shduhet, është numri 10, topi shkon padashje të kaji. Ekipi Korabi detyrohet të kryejë një zëvendësim, është numri 19, duket është një zëvendësim i detyruar. Po, janë 11 lojtarë, nuk kuptohen shumë në këto në ndeshjet miqësore, ndryshimet vazhdueshme, janë 11 lojtarë në fushë për skuadrën e Korabit. Me shpejtësi tashmë skuadra e Korabit janë në një gol. Duket nuk ka fuqi shumë dali për para. Top Tokazi është portieri Ruci për kapitenin Gjoni. Ky për Sefën, mes fushori Vorës, nuk rezikon. Kapiteni Gjoni për sëri Tokazi për Sefën. Sefa bukur për Tabakun. Tabaku, një lojtari fuqishëm. Tabaku është numri 30 Avdiu. Ha për metën krahun e majtë me topin zotrim. Ja jep majtës meta, fiton metra. Me mirë është një sulmim i Vorës, nuk ka rinë në Raboshta. Gjithsesi e fiton topin Dalipi për Tabakun, këthe pas për Gjonin ky me shpejtësi për Jefferson. Jefferson për Sefën. Pasimet shkurtra të bukura të lojtarëve të Vorës kërkojnë të bënë vështirësi skuadrën e Korabit. E 23 minutë, pozicion jashtë loje. Është një goditje dënimi. Ishte numri 6 Tabaku. Ndërpritet për t'i ardhur në ndim futbolistëve për pak pushime dhe pim pak ujë, pushim pak minuta, shihemi pas pak. Për portierin e skuadrës Korabit, Qyrani, për sëri ky me topin zëtrim, e 25 minutë, pas asaj ndërprerje vogël për t'i ardhur në ndim futbolistëve, pra të pushojnë pak dhe pim pak ujë në këto temperaturat larta. Jemi me 22 gusht 2023, si që thamë dhe 10 ditë në ndajmë nga fillimi i kampionatit kategorisë parë, ku urojmë ekipi Besës të sjellë fat skuadrës Vorës.
është një kampionat plot 24 javë. Është shtuar dhe një fazë pra nga ajo e vitit kaluar, pra do jetë edhe më e vështirë. Topi luhet akoma nga lojtarët e Korabit, cilët me vështirësi dalin përpara. Asnjë rast për të shënuar. Vora deri tani e ka dominuar lojën me mbajtje topit edhe me një gol në avantazh. E merë topin mirë, është minuta 31, top toka, zi, rabosta, rotullohet, rabosta, për sëria i me topin, sefa, në hyrjet zonë, sefa, janë dy lojtarë në murë, fiton kërë goditje, jo, topin nuk është prekur nga asni futbolisti Korabit, një rast i mirë, lejoj loje në avantajit, është një arbitrimi mirë i Mario Shabani dhe në këtë momente. Luhet topi, janë lojtarët e Korabit. Lojtarët e Korabit tam hasin vështirësi dalin për para, presin thellësi lojtarëve të Borës e Shavdiu, numri 30. Është edhe numri 31 Tava i top gjatë, Jefferson me kam, ken pas për Rucin, e ul Ruci. Një top për është kapiteni Gjoni Sefa, Tabaku nuk ka rrinë të kaloi topi, ti mbyllet nga mbrojtja, është numri 33, gjithsesi e merë topin skuadra e Vorës, Sefa këtën pas për autorin e golit Jefferson, minut në 13, a i tokazi për sëri për Sefën. Ruci me kom për kapitenin Gjoni. Kapiteni Gjoni hapë në krahun e majtë për në shok, nuk arrin në vyllë mirë mbrojtje e skuadrës Korabit. Ata me topin zotrim, një topi gjatë nuk kalon për Gjoni e ullë. Jefferson, meta, për sëri për Jefferson, kërkon për tjejnë rotulloq, mangë dy futbolistë skuadrës Korabit. Për numin 77 meta, për sëri Jefferson, kërkëthen për Rucin, dronë krah. Tashmë loja e skuadrës Vorës, kapiteni Gjoni, me shpejtësi për Sefën. Topi gjatë i ti për Ismailin, hyrjet zonës, Ismaili tokazi, rabosta, bukur, është numri 18, Dalipi. Është top. Ka përfunduar jashtë. Ishte numri 18, Dalipi, i kishte gjitha mundësit shënon të golin e dytë për skuadrën e ti. Një lojtar duket godet me të majtën, por deri tani të paktën edhe duke parë ne nga këtu ku transmetojmë, duket që është një goditje që vështirë të përfundojë në rrjet. Gjithsesi janë ndeshje miqësore, thamë që patjetër shërbejnë për të kualiduar shënjestrën. Është numri 77. Është një lojtar i skuadrës Korabit i dëmtuar në gjysmën fushën e tij. Kontrollon kryesori i takimit Mario Shabani. Treshja e arbitrave thamë është nga Kolegjumi i Tiranës, Mario Shabani, Ergys Pahiu, ndihmës i parë dhe Ilir Cani, ndihmës i dytë. Kujtojmë pra formacioni i Vorës është Ruci numri 72, Ismaili numri 2, mbrojtësi krahut djathtë Gjoni në qendër, mbrojtësi krahut djathtë kapiteni i Vorës. Mbrojtësi qendrës krahut majs Jefferson, autori golit minutën e 13, meta mbrojtësi krahut majt numri 77, vendosur para mbrojtjes, para kësaj katërshe është Sefa, numri 22 në krahun e majt, Tabaku numri 6 në krahun e djath, Dalipi, Tafa, Avdiu përbojnë treshen që mbështesin sulm Raboshtën, pra numri 9, Avdiu numri 30 dhe Tafa numri 31, top i cili nuk kalon i Sefës, e largon mirë për një moment mbrojtja, kontrollohet nga lojtarët e skuadrës Korabit, e fut në pozicion jashtë loje. Janë dy lojtarë të Vorës, ka përfunduar në pozicionin jashtë loje lojtari e ekipit të Korabit. Nis një sulm i Vorës në krahun e majtë është Sefa. Sefa tokazi për Raboshtën, ky me të parën nuk kalon topi, kërkon Avdiu në Raboshtën, një skem.
nuk funcionoi, po gjithsesi tregon që squadra dal nga dal, po e gjen veten në skemat e saj, vendoset për para Rabosta, i vetmi sulmues i deklaruar i squadrës Vorës. Shikojmë në mbështetje dhe Avdiu numri 30, topi është për numrin 10 të squadrës Korabit, dalin për para, është edhe numri 31 i Vorës, i kthyer pas Tafa, në hyrje të zonës, lojtari i ekipit Korabit, është një top shumë thellësi, kontrollohet nga portieri Ruci, del i zgjuar për Tabakun, numrin 6, shmang një futbollist, kërkon shmang një dytë për Raboshtën, qohet Tabaku, Raboshta nuk ka asnjë shok pranë, kthen pas për Avdiun, ky për kapitenin Gjoni, Gjoni vonon, vi drejt për Jefferson, ky ka të lirë në krahun e majt e merë, metra numri 77, kërkon një shok zbuluar, kthehet pas Sefa, minuta e 32 në stadiumin Vora, 1 Vora, 0 Korabi, Jefferson minutën e 13, shmang bukur Avdiu, numrin 10 të skuadrës Korabit, është Sefa për Dalipin, ky për kapitenin Gjonin, edhe ai ka dalë në gjysmën fushën e skuadrës kundërshtare, është Sefa, kthehet për Avdiun, ky për Gjonin, është kryer pas edhe Dalipi, me topin zotrim për Jefferson, Jefferson në gjysmën fushën kundërshtare, top tokazi për Metën, është një epërsi, mund themi për Vorën, është numri 31, humbet të dy luftim për një moment, këmbgul, e majnë topin lojtarët e ekipit Korabit, kërkojnë ndërtojnë një kundërsul, është Avdiu, presin gjysmën fushën kundërshtare, hap në krahun e majt tokazi për mbrojtësin e qëndrës, është numri 19 në krahun e majt për skuadrën e Korabit, mbyllet mirë nga mbrojtja Vorës, detyrohet kthehet pas mbi drejt numri 4 për qendrën tjetër skuadrës së tij Korabit, është numri 3 për atë 15 në mezin e fushës, ka shqetësimin Avdiu, tokazi nuk kalon topi, ndryrja gabuar e Metës, goditje dënimi në gjysmën fushën e skuadrës Korabit. Rezervat Vorës, thamë është numri 90 Jata, portieri Vorës, 78 Qardaku, 13 Gaja, 5 Shani, 24 Karaj, Ariel Peralto, 11 Tragaj, Jakupi dhe Hasanaj. Është minuta mbyllet e 33, pra është minuta e 34 këtu në stadiumin Vora, Vora 1, Korabi 0, shtakimi me shumë mundësi i fundit miqësor për para fillimit kampionatit. Gjithkohës nuk pushon zëni pshilat e ti trajneri Vorës Artan Mergjyshi. Është testi i fundit i ti për të parë më mirë gjendjen e skuadrës. Duket pas një stërvitje të fort në Selanik, skuadra është një gjendje më të mirë fizike, pozicion jashtë loje, gjithsesi largohet topi nga mbrojtja, kapiteni Gjoni, nis Ruci për Gjonin, ky për Tabakun, i cili luan para vijës mbrojtja në krahun e djathtë, del për para, i vetëm Sefa në këtë momente, Jefferson krahun e majtë, për Sefën, del për para dhe Ismaili, top tokazi për Dalipin, ndërrojnë pozicionin në njërët vazhdushme lojtarët e Vorës, është Ismaili me topin zëtërim, është Avdiu, top për Tabakun, a i dy luftonë e humbet Tabaku, shmang një futbolist Vorës, për një moment nëmri 18, Tabaku e humbet topin, në rivën një ansore pranë pankinës Korabit, në gjysëm fushën e skuadrës kundështare, pra rivën një ansore për ekipin e Korabit. Minuta e 35, një topi bukur, e vënd vështirësi mbrojtjen, janë dy lojtarë të Vorës, është numri 9, ka punë me Gjonin brënda zonës, kërkon të shmangë Gjonin, vënon, kërkon një shok, duket largon, meta e vënon, vendoset mirë mbrojtja, ndërhyrje vendosur e metës, në rivënja ansore, kraun e djatë sulmit skuadrës Korabit, pra ishtë një moment i mirë, pasimi gjatë, nuk arrin të shfrytëzoj skuadrë e Korabit, mbrohet mirë,
e vend vështirësie dhe mbrojtësi Gjoni nuk arrin ta pasojë siç duhet lojtari i Korabit e kërkon përsëri është një sulm krahun e majt numri 19 kërkon një shok zbuluar futet më në qendër vazhdon të jetë me topin zotrim ja jep majtës është numri 18 futet brenda zonës shmang për një moment Ismailin Gjoni me kokë bukur Dalipi topi vazhdon të jetë në lojë kontrollohet nga lojtarët e Korabit është numri 4 me shpejtësi për qendrën numri 3 ekipi i Korabit këto 2 minuta e ka marr pak veten topi gjatë për kapitenin numrin 8 dy lufton fiton të rivënja ansore e skuadra e Korabit janë ata me topin zotrimi vetëm numri 18 asnjë lojtar i skuadrës Vorës ndoshta ishte detyra Ismailit ambulonte atë lojtar i cili u gjent i zbuluar i pavëmendshëm mbrojtës i krahut djathtë skuadrës Vorës duket dëgjohi edhe britma e trajnerit të skuadrës Vorës 11 metrësh i panevojshëm është numri 18 Dalipi shkankton këtë goditje sipas asaj që un kam parë nga këtu Dalipi minuta 37 e pjesës së parë pra 11 metrësh e Çoruci për balti numri 9 shumë të rëndësishme këto misore ku skuadra duhet patjetër të kualidohet një ndërhyrje krejtësisht e panevojshme ti dhurosh një 11 metrësh kundërshtarit në këtë mënyrë është si ti dhurosh një gol pra është numri 9 mis këshillon lojtarët mos futen brenda sipas rregullores pra është numri 9 me portierin Ruci nise 38 minutë në stadiumin Vora këshillohet edhe portieri Ruci Merhov numri 9 për balti i Ruci me qetësi 1-1 pra në minutën e 38 skuadra ekipit Korabit edhe se nuk ka bërë asë një gjuaj tjenë port, arrin të barazoj me këtë 11 metrë zhduruar, nga jo që unë pash nga këtu ishte Dalipi, autori, kësa ndërhyrje të gabuar. Kornët janë 1-1, rezultati 1-1. Jo shumë raste, për e përsie skuadrës Vorës, detyrohet ta luaj nga qëndra, për sëri skuadra Vorës, topin. Nis, ishte numri 30, Avdiu, pra një vore, një korabi, minuta nise 39. Avdiu me topin zotin në rrethin e mezit fushës të okazi për Dalipin, Dalipi për kapitenin Gjoni. Vanon kërkon trotullohet e humbet topin Avdiu e shmang për një moment është edhe Dalipi i cili dhuron të e panevojshme kjo ndërhyrje Dalipi duke i dhuruar këtë goditje këndi e dyta për skuadrën e Korabit. Është minuta e 40 e pjesës parë, një Vora, një Korabi, goditje dytë nga këndi për skuadrën e Korabit, një e tillë për Vorën, në atë edhe ka shënuar. Kërkojnë shfrytëzojnë goditjet e dënimit lojtarët e skuadrës së Korabit. Ja dhuron topin lojtarit Vorës, lojtari i Korabit. Del për para, është numri 31, shmang një futbolist, kërkon shmang dhe një dytë, nuk pason, vënon, hyrje të zonës, vetëm për vetëm e portierin, Sefa nuk arrin të kontrolloj, del jashtë bashkë me topin, Sefa ka punë me numri 25, Sefa, vënon, Sefa, kërkon e shok zbuluar, rotullohet, këthen pas, kam shtetin e medës, tokazi dhe gol, 2, ka shënuar skuadra e Vorës, minuta e 41, nista shmëk për në stadiumin e skuadrës Vorës, 2 pra Vora, më në fund
Shkojmë aty ku ishim, pra në avantazh të një goli. Është numri 31 autori golit. Tafa përshëndetet nga gjithë shokët e skuadrës. Duket më i vëmendshëm Dalipi, ndoshta edhe pak i nxehur nga ajo ndërhyrje e kryesorit, ndoshta sipas tij nuk duhet të ishte 11 metrash, por gjithsesi këto ndodhin. Pra Vora udhëheq 2-1, nuk zgjat as 2 minuta. Barazimi i skuadrës Korapit, gol shumë i bukur. Sefa nuk arrin të godas, rrotullohet, ja kthen topin për mbrojtësin e Krahutmajt, i cili tokazi në shtyllë të parë, jep një tok të numri 31 Tafa, i cili godet në shtyllën e Krahut djathtë portës mbrojtur nga portieri Qyrani, duke shënuar golin e dytë, pra 2 Vora, 1 Korapi. Bukur Tabaku, një top i gjatë për Ismailin, e kërkon e gjen, nuk arrin Ismaili të kontrolloj si që duhet, ideja mjaft e mirë e Tabakut, kërkon falje, për ndoshta ishte Ismaili që duhet të kontrollon të më mirë topin, rivënje ansore, gjithsesi ishte një idej mjaft e mirë e Tabakut. Një rivënje e gjatë, Dalipi kontrollohet nga lojtarët e Vorës, është autori i golit dytë, Ptafa, kthen pas për Gjonin, ky për Jefferson. Jefferson në rrethin e mezit fushës, Dalipi. Duket më në fund do të ketë gjetë qetësinë Dalipi, por nuk duhet ta humbasi atë. Jefferson për kapitenin Gjonin, topi gjatë i tij, Raboshta brenda zonës, Raboshta kontrollon, është pozicion jashtë loje i Raboshtës. Se kam kuptuar në njëherë këtë punën e ndihmësave, nësë ajo është që në momentin e parë pëse se ngren flamurin. Raboshta në vështirësi arrin të kontrolloj, paso në bugur dhe më në fund ansorin, ngren flamurin. Duket kishte kohë për të menduar, ishte apo si ishte. Se kuptoj gjithsesi topi për skuadrën e Korabit. Është numri 19 në krahun e majtë. Dy lufton me Ismailin, e merë topin Tabaku, mbështetet nga Ismaili, është Dalipi, numri 18, Dalipi, një top, nuk kalon këj top i Dalipit, ishte Avdiu, e humbet skuadra e Korabit, hasnin vështirësi, skuadra e Korabit, dalin për para, është Ismaili, Dalipi, e jep majtës, Dalipi, tokazi, Raboshta, pozicion, përsërit, njëjtën gjë, ndim si i Mario Shabanit, është Ergys Pahiu, për siri a i mendohet pare se të ngrej flamurin, kur lojtari skuadrës Vorës arrin godasi, kërkoj shtyllën e ti më tafërt, lojtari Vorës i shtavë diju, nuk arrin të shënoj, për gjithësësi me pak vënes ndim si i Mario Shabanit, topi qërgullohet nga lojtarët e Vorës. Nise 24 minut këtu në stadiumin Vora, 2-1 rezultati për skuadrën e Vorës. Shënoj Jefferson minutën e 13, Tafan minutën e 21 dhe shkurtoj diferencën në minutën e 38, numri 9 i skuadrës Korabit. Pra udhëheqim 2-1, Avdiu shmang një futbolist, numri 10, bukur për Jefferson. Meta përsëri për Jefferson, ky për Sefën, i kthyer në thellësi, topi gjatë i tij në pozicion të rregullt, është Raboshta ka punë me numrin 3, e ul Raboshta, ka shkaktuar faull në mbrojtje topi të Raboshta. Vazhdon të jetë i shtrirë lojtari i Vorës. Kryet goditje e dënimit. Parket!
Nis minuta e parë shtesë këtu në stadiumin Vora, një topi gjatë, është numri 18, ka punë me Ismailin, me këmbullje fiton të goditje dënimi Ismaili, ndërhyrë me shpejtësi. Ka nis minuta e parë shtesë këtu në stadiumin Vora, udhëheq pra Vora 2-1, minutën e 13 mbrojtësi i qendrës krahut majt Vorës Jefferson Shënon me kokë në atë goditje këndi e kryer nga numri 77 Fadil Meta, një top i kalibruar e tij në shtyllën e dytë në brenda zonës së vogël të portierit. Barazoi në minutën e 38 me 11 metësh skuadra e Korabit, por nuk kalojnë as 2 minuta ku një kundërsulm i shpejt i skuadrës Vorës finalizohet nga Tafa. Përsëri kërkon mirë Rabosta, kërkoi Tafën, nuk arrin t'ia dalin mbyll mirë Sefa, pra nuk kalojnë 2 minuta skuadra e Vorës në atë kundërsulm të shpejt ku Sefa, me gjithë se evonoi topin, priti daljen e mbështetjes krahun e majt sulmi top tokazi për në shtyllë të parë për Tafën, i cili me gjithë se ishte në vështirësi e dërgoj një top tokazi në shtyllën e djathë portës mbrojtur nga portieri Qyrani. Pra u dhejqim 2-1 këtu në stadiumin Vora, topi kontrolohet nga lojtarët e Korabit, por nuk janë të rrezikshëm. Me gjithë se pasojnë me saktësi me njëri tjetrin. Në mezin e fushës është Dalipi. Përfundon të minuta e 2 shtes. Ka përfunduar pra 2 minuta shtes, aq sa unë dërpre. Pra përfundon pjesa e parë në stadiumin Vora. Duar trokitet dhe loja e skuadrës Vorës nga tifozeria e vendosur në krahun e majtë ekranit pas portës mbrojtur në pjesën e parë nga portieri Ruci. Pra kujtojmë, pjesa e parë përfundon 2-1 për skuadrën e Vorës, në 13-ën për Vorën Jefferson barazon në minutën e 38 numrin 9 me penalti për skuadrën e Korabit, dhe pas 2 minutash shënon Tafa dhe mbyllet kjo pjesë e parë. Pra 40 në pas ati goli minutën e 41, pra 2 Vora, 1 ekipi Korabit, pak pushim për ne dhe lojtarët shihemi në pjesën e dytë.